Demokratët nuk e shikojnë të nevojshme ndryshimin e formulës politike, i të cilën ndahen postet në Komisionin Qëndror të Zgjedjeve. Sekretari për qështë e zgjedhore i Vikaso, mërë si shemull reformën në drejtësi për të shpjeguar përse propozimi socialistëve nuk do të funksionante. Eksperienca e reformës në drejtësi, ku po shohim vështirësit të bashkëveprimit të shumë institucionave të ngritura, të shumë halkave të ngritura, me njëra tjetërën, pra një komplikim të skemës funksionimit të institucioneve, besoj më bëjnë mua skeptik që një skemë të tjilë, sa e mirë të mund të duket në letër, në kushte presjoni, në kushte stresi, në kushte shtërngime shkohore si që operon në kushte normale e Komisioni i zgjedhjeve, do të mund të funksionon të do të mund të funksionon të mirë. Kam dushim. Por të dhënë besimi e gjimin të procesit, si pan skasos, një afton emrave aktual. Në situata normale, në zgjede normale, problematikat kryesore të zgjede nuk kanë patur të bëjnë me mënyrën e kompozimit të Komisionit Qëndërorë të Zgjedeve, duke u pranuar në thelb nocioni i një administrate zgjedore, duke filluar nga Komisioni Qëndrori Zgjedhje dhe duke përfunduar të Komisionet dhe Qëndrëve të Votimit, të një administrate politike dhe politikisht të balancuar. Ajo që ka bënë bashkë, mazhorancën dhe opozitën, duke të së është zbatimi elektronikës. momentin që Komisioni i Reformës Zgjedhore funksionon të normalisht, është bërë një punë e madhe për të dakorcuar bloqet kryesore bi cilët do të mbështete zgjidhja qofte dhe teknike e votimit dhe numërimit elektronikë për cilin ekspertët teknik të dyja palve kanë bërë një pun të konsiderushme. Dhe ajo të shka ekspertë të opozitës për bëjnë sot, është veç se për japin vijim, asaj punet të konsiderushme, cilë është bërë dhe në nivel ekspertize, unë besoj që teknikisht të mundshme që duke përfshirë zgjetet më të afrëta, besoj që Korniza Ligjore do tjetë gati, zgjitet teknike do tjenë gati. Sekretari për qështet gjithore njëherësh drejtuesi një prej ekipeve të punës të opozitës për reformën elektorale tho se drafti do tjetë së shpejti gati, por propozimet e se lisë blu edhe njëherë, mazhuranca do të njohë për mes palve të treta, që me gjazë do tjenë tryezat e ndërkomtarve.